Afërdita, çfarë lidhje ka fjala lënd me tokën? Lënd në shqip do thotë lënd materiale, lënd. Ma, po. Kurse land në anglisht i thon tokës, land. Edhe kur avioni zbret në tokë, thuhet landing, për shembull land, land. Tani fjala lënd, lënd, land, lind, është e njëjta fjalë. Pra lindje ose materie, lënd materiale, materia. Lind, lënd. Dhe sigurisht ta lidhem pak me gjuhësinë, apo jo? Profesori Petrozhe ka një aforizëm shumë të fuqishme që shumica e njerëzve nuk e kanë kuptuar. E di pse është? Jo. Ai thot lënda lindi nga lëndimi i hyjnis. Wow. Lënd, lind, lëndim, land. Lënd, lënd material. Do të thënë janë të lidhen këto, janë e njëjta fjalë. Edhe lindja me lëndim, që bëhet me lëndim me dhimbje. Është e njëjta me aforizmën krimi, krymja nga krimi. Do të thënë kur lindja në kuptimin lindja në Matrix sigurisht është pak lëndim apo jo, sepse këtu ka vuajtje, ka gjëra në këtë botë.